Mirëmëngjesi, shikues të nderuar. Në shtatorin e vitit të kaluar ka nisur një projekt, implementimin një projekti në komunën e Mitrovicës që ka të bëjë me riciklimin e mbeturinave. Ky është një projekt i organizatës joqeveritare Green Art Center në bashkëpunim me komunën e Mitrovicës dhe Gizin Gjerman. Mirëpo tani ka përfunduar projekti dhe rezultatet e atij projekti, qëllimet e kësaj organizate për të realizuar projekte të ngjashme në komunat të tjera, do të na tregoj Arbresh Kryeziu Hyseni që është zyrtare për komunikim e kësaj organizate që e kemi në studio. Mirëmëngjesi, mirë se erdha Arbrisha. Mirëmëngjesi Linda, faleminderit për ftesën. E tham që në shtatorin e vitit të kaluar keni nisë implementimin e këtij projekti dhe tani po përfundojnë. Cilat janë rezultatet? Po, do të në shtatorin e vitit kaluar në Mitrovic, ka filluar fushata Mitrovica Riciklon, edhe tash jemi në përfundim, do thot nuk është përmbyll akoma komplet projekti, përshkak se kam bete dhe disa detajet vogla. Mirë po, është krejtë në përfundim, rezultatet janë marrë dhe mund të thuet se Mitrovica si definitivisht kanë qenë shumë të gatshëm, shumë të bashkëpunojnë me këtë projekt, edhe do thot projekti Mitrovica Riciklon ka pas për qëllim vedisimin e qytetarve në dobit që ka që si edhe riciklimi mbeturinave. Do thot krijimi një kulture tek qytetarët e Mitrovicës se duhet ta bëjmë këtë, duhet të riciklojmë mbeturinat, kështu që ata e kanë pranuar shumë mirë këtë ide, e kanë pranuar shumë mirë idenë se duhet të riciklojmë mbeturinat dhe rezultatet janë shumë të kënaqshme. Qysh ka nisë ky projekt, Arbrisha? Po, projekti Mitrovica Riciklon ka fillu fillimisht me u zbatu në 5 shkolla të Mitrovicës dhe në disa familje, do të diku rreth 80 familje, cilat janë përfshi si pilot projekt, do të thotë në fillim vetëm si provë me pa se apo funksionon apo jo, ndërkohë është pa që ka vullnet shumë të madhë, si prej qytetarve, si prej familjarve, si prej nëzënzve në përshkolla, do të thotë është pa që është një gatishmëri shumë e madhe e tyre me bashkëpunu dhe është zgjeru rjetin. Janë përfshi mande edhe 10 institucione arsimore, shkollat, disa anvisëri në qytetë Mitrovicës dhe projekti ka ecë shumë mirë, do thotë është bërë riciklimi mbeturinave ashtu siç është para parë me projekt, edhe kanë sjellë rezultate shumë të mira. Për këtë arsye do thotë është marrë vendimi të zgjerohet rrjeti, edhe ka përfunduar tamam në kohë projekti duke sjellë rezultate të pritura. Po, dhe cili ka qenë angazhimi i organizatës në këtë rast, po ashtu edhe i komunës dhe i Gizit Gjerman? Do thotë cilja materialeve, kush e ka bë këtë? Do thotë projekti Mitrovica Riciklon implementohet në bashkëpunim shumë të ngushtë me komunën e Mitrovicës, si dhe me Gizin Gjerman. Do të thotë GACI, ose Green Art Center, organizata jonë, ka sjellë vazhdimisht trajner profesional cilë kanë shku në përshkolla, në për institucione, aty ku është implementu projekti dhe kanë bajt vazhdimisht trajnime me nëzënës me qytetar për t'i informu ata mbi rëndësin e riciklimit të mbeturinave dhe mbi rëndësin e tjetuarit në një mjedis të pastër. Do të kjo ka qenë fushata kryesore që është bërgja gjithë kohës në kod vazhdushme, ndërko që janë formuar edhe klubet e gjelbra në përshkolla, do të cila shkollë ka antarët e saj që e përbëjnë klubin e gjelbërt, klubi gjelbërt ka për detyr me pasi përshkon projekti, me informu në nëzënësit e tjerë mbi rëndësinë e riciklimit, me pa nëse ka ndonjë mangësi ose nëse duhet diçka tjetër shtohet, edhe ata janë vazhdimisht në bashkëpunim vazhdueshëm me trajnerët e Green Art Center dhe bashkëpunim shumë të ngushtë edhe me institucionet komunale, do thotë spari është bërë fushata e vedisimit edhe më pasaj ta shkrit në fund të projektit, do të është duke u bërë edhe shpërndarja e shportave në për klasa, në për institucione komunale, në për disa pika në qytet, do të janë shportat të ndara, në për cilat shkruet se qka duhet të hidhet në to, do të është shkritësisht e plëcisht e kjartë se që si duhet veprohet me punën e riciklimit. Po, dhe a veprojnë tamam si që duhet qoftë në zënësit, por edhe anvisrit? Po, definitivisht po. Është po, unë specifika s'ka nevojë më të njoftohen ata tashmë dhe që e praktikojnë ata që këtë pojtë. Që fillim ka fillu në për vetëm në për disa pika dhe është po që
për nime, qytetarët e Mitrovicës podojnë me marë pjesë në këtë projekt, dhe për këtë arsye është zgjeru rjeti, sepse ka pas vullnet të tyre me bashkëpunu, edhe kam pas shumë të lehtë me kuptu se si duhet bëhet riciklimi, edhe bëjnë atë shumë mirë, kështu që tash edhe më herët kanë sjell rezultate që janë prit, mirë po prap jemi frigu për shkak se akoma mungon vendisimi qytetarëve në rëndësinë e riciklimit të mbeturinave, mandej infrastruktura e vështirë që ofrohet edhe prej institucioneve komunale. Mirë po në Mitrovicë kjo ka ecë shumë mirë. Të paktën deri më tani rezultatet kanë qenë shumë të kënaqshme. Fat që edhe sportat janë vendosur në shkolla, ndërkaq Anvisrit si ja bëjnë? Edhe Anvisrit i kanë sportat. Për lagjet e tyre. Po, janë edhe në Anvisrit sportat. Njëjtë, sikur se në shkolla, funksionojnë të njëjta sporta, janë me ngjyra të ndame, cilat përcaktojnë gjithë materialin që duhet të hidhet në to. Po, dhe tani kur ka përfunduar në Mitrovicë, në fshatrat e kësaj komune, si do të bëhet atje? Sepse projekti, ky projekt disa mujor, ka... është implementu vetëm në qytetin e Mitrovicës? Po, vetëm në qytet, është fokusu vetëm në qytet, sigurisht se faza e radhës në Mitrovicë do të mendohet edhe në përfshatra, mirë po, spari do të presim, sepse kur përmbyllet një fazë, atëherë të gjitha kompetencat i kalojnë komunës e Mitrovicës dhe do të të institucioneve komunale dhe drejturive të shkollave, cilat e kam përgjegjësinë të ambikëqyrin projektin, e curinë e projektit tani e tutje. Tash do të shohim se si do të menaxhohet më pas, do të presim rezultate, sepse do të shkojnë monitoruesit në teren, cilë do të shohin nëse po ecë apo jo projekti, procesi, edhe pse projekti ka përfundu. Nëse shohim se ka rezultate të mira, synimet janë që rjeti të zgjerohet edhe në përfshatra, do të thotë edhe në përpika më të mëdha të qytetit, kështu që do të shohim. Nëse shohim të arsyeshme, pse jo, kjo është definitivisht është e arsyeshme të bëhet riciklimi mbeturinave, po kjo një herë akoma nuk është vendosur. Do të thotë e shohim si po ecë projekti për një kohë mbasi të përfundon puna me ne, mandej mendohet për vendet rurale. Vendosim nëse do të vazhdojmë me fshatra apo jo. Dhe përpos një ambientit të mirë, do thotë të pastër, Arbresha, si rezultati i këti projekti që e keni implementu në Mitrovicë, ka pas edhe përfitues disa personat të komuniteteve Rome-Egjiptas dhe Ashkali, sepse ata janë punësuar, janë paguar nga këtë projekt. Pikrisht për shkak të këtij projekti, disa persona të komunitetit Rom, Egjiptas dhe Ashkali në Mitrovicë paguhen sepse e bëjnë grumbullimin e mbeturinave edhe ata përfitojnë prej kësaj. Kështu që kjo kanë qenë 7 persona në këtë rast. 7 persona konkretisht po, cilët vazhdimisht i mbikëqyrin shportat e shohin nëse ka nevojë që ato zbrazen, do të thotë i rrin shumë gati edhe përfitojnë prej aty në mbeturinave që i marrin prej shportave të riciklimit, ata përfitojnë për veti, kështu që janë direkt përfshim në proces, edhe kështu mendohet të veprohet edhe me komunat e tjera. Po, dhe cilat janë komunat e tjera ku po implementohet një projekt i ngjashëm? I njëjti projekt, do të thotë funksionon edhe në Gjilan, Gjilani Riciklon, në Prishtin dhe në Fush Kosovë. Në Prishtin vetë se ka përfunduar në maj. Dhe vitit e kaluar, dhe atje rezultat, edhe në Prishtin rezultatet janë të mira. Rezultatet janë të mira, po, janë të mira, me qenë se Prishtina ka qenë pak më e vështirë të menaxhohet, për shkak se është edhe qyteti më i madh, ka më shumë shkolla, ka më shumë mbetje që bëhen, do të thotë është, ka qenë pak më e vështirë të menaxhohet, mirë, po është arritë menaxhohet shumë mirë. Ka përfundu, si që tashë edhe maherët, kompetencat i kanë kalu institucioneve komunale dhe drejturive të shkollave. Kur kalojnë kështu kompetencat të komuna, në këtë rast të komuna e Prishtinës, a vazhdojt i njejtë si kur ka qenë gjatë, do të të kur keni qenë pjesëmarës edhe ju si organizatë? Do të të vazhdojt njejtë, këta vetëm se kanë për detyrë që t'jenë kontakt vazhdushë me drejtore të shkollave, që me një farë mënyrë t'ju bëjnë edhe atyre presion që mos t'angecin procesin, po t'vazhdojnë si që ka njëse dhe në nëmbikëqyrje në gocit, do të është krejtë njëta procedurë. Po, ndërka që në Gjilan, kur parashijet të përfundoj? Qëfar faza jeni? Në Gjilan, faza e par ka përfundu, mirë po përshka këtë disa mos marveshjeve me kompanine grumbulluese dhe
disa angecjeve institucionale për disa muj ka përshu projekte, mirë po tash ka një muj që ka fillu faza e dytë, edhe ka fillu shumë mirë, punimet po vazhdojnë, edhe nuk e kemi një kote sakt se kur do të përfundojnë, sepse do të ashojmë sa do tjetë arsyshme të punohet, do të punohet, mirë po ka fillu faza e dytë edhe punimet po ecin shumë mirë, deri më tani po. E qartë. Faleminderit shumë Arbresha që ishe pjesë e programit të mëngjesit dhe të presim nëse projektet e njëjta do të implementohen edhe në komunat tjera. Faleminderit shumë. Me që rezultatet janë të kënaqshme në gjitha komunat. Faleminderit. Faleminderit dhe juve për vëmendje, ritakohemi nesër.